nuk shpresa, nuk është falloj konfirmimi që unë dëmë. A, se unë shkoj flej, unë shkoj flej aty veçajt me dikën, apo? Më shofin këtë njerës të mi, më shofin këtë dynjoja dhe flej veçajt. Këtë njerës të tuj, këtë njerës të tuj. Marët do të me tërë, me orë me flejt aty me ty, me orë me flejt aty me ty, unë e përbojsha për loj, se mu më intereson shumë e orë veçajt për loj. E kam një ftyrën, ake nuk vi me flejt me kërkan veçajt për loj. Mos ma ka zo lojen ti mu. Tu më thonë një qinet, kura puna me lujt, në kejtë sanët më nëshme thonë me lujt, po kura puna të ndjenja të sluj me kërkan. Se e kumë hongër vetë edhe zdu me lujt me dikon. Oke, i pyte kamë, pëse se ke dhënë puthin dhe rimë sot? Po ta mora unë tje vjedhur azi? Sa shu i binë thonjë sa, pëse se ke dhënë? Ha? Kujti druash? Ti ke thonë? Leni një kujti kom thonë këthe përgjigja në pjot, mos ma ma një bulo në situatë. Përgjigjen që e kom thonën e s'ka kom venu, se ke thonë janë, e ke marë mi ditë prajmit përgjigjen, nuk kam nevoj mi avon, ka 100 milion her. Familia, nuk kam nevoj ka 100 milion her mi avon në juve përgjigjen. Se edhe ti kur zonë mi prajmë uve, e ma ka zonë mu këtu manipulimin, nuk e më shë e ligojnë, më harrojnë bile. Se e më zuti me talon që pëse, dhe që mus me të bëmu një kesh. E pëse shkojmë në poja tje viktimizim tani. Ik më kurik, se je shumë e fort, je shumë e fort, nuk e di pse e kthe platën me Gjinofi. Njerëzimak e sa kum lonë njës, e ju për medal vetë mi mloj, më zoni mu palun të, ja marë burjo i. Po të pys dhe jenë, mos më valot të emë. E unë të pyta e sa zoma e ke marë përgjigje një milion herë. Po, si është përgjigja ke halin e familjes. Që zonë ti vetë me kusu, ti kejtje, vazhdoj edhe ti me kejtje. Ke halin e familjes. Vazhdoj edhe ti me kejtje. Ke halin e familjes. Se s'ke ku përgjigje keq në ajonës me naj malaja do adaj keq ajo. Se nuk e dhe... Ti që me nëjnë me atjetin, me botane për publikin e me dalë mirë të publiki vazhdojnë. Se dhe atjetin të ke... Ka prit publiki, ke na prit, na ke na prit. Ka sigurit e ti mërë dhe, ti vetë tani me... Ska sigurit e ti. Ti ke përjep siguria koma, ti imagino. Ti s'jap sigurit, te ndohesh vetë me mi fjallë që të thatë amërgimi. Që, kusht të ndohesh? Ti tu me e puhte, nuk një sigurit se ti shasëm tani si atë të pastaj mërë dhe. O vla, kjo s'kjo që fa më thot ashtë për dhe pastaj. Se së mërë të se s'më mërë të dimu i... Qa, kush me përdojnë më, për qa me përdojnë më shumë? Për qa me përdojnë më, për qa me përdojnë më? Ando, ando më, jo... A jep kur të ndjeja, jo, bajdojnë, a, kur të ndjeja, a e ndjen kur t'ikja? E pa amenon që t'a shqip, qa sigurija më? Ja, kom dhonu sigurin o shumë. Ja, kom dhonu sigurin o shumë. Ja, kom dhonu sigurin. Femlet, kur jep sigurita, jep shpirtin. Ti si jep siguria, vla. Puthja nuk është siguri. Kusht gjosë, siguran atë. Kërë dhe që kime ndjetë të delkini, nëse delë sotit. Që është dhe që e ndjetë? O, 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 në shkështë të në gëmë ndryshe, në gëmë ti. Në konë të full me kenin. Edhe su konë asë me ndi, asë mësë me ndi, asë ku gjo. Kjo konë një nominim edhe më ka thonë, nëse unë e dalë që e në të kënë. Në alë të marë përse në dika unë që si pashka më nësat sigurit është. Unë që të kajë e të du më martu, e të shokë se gjyna fëtë në fatë dhe familje. Nëse danëm në sot a njësë e zikë më konë nëminim, a kishe putë të mu edhe më një thashë zdu, kur zhëm e dikon tjetër të, për me të adhon të sigurin që po menon që du hapsi në dishkat putë, pasha ka faj une, a shka. Meni unë ki drejt, ama ona tjetër, se bashkur dhe të sërë, a ndjen të sashtë. Po kjo ke putja për qatër në veti, më në tjenë, në tini, se si pashën e heq, une nuk i thashë së me të putë asë për para, asë për masa seq. Kënë pyti për qatër edhe për qatër e thashë. Po të këptoj ty, si ki dash me japë sigurit që zdo mullit me t'i ka tjetër. A mos i edhe ke thonë që kur putë dhe domonë që e këmë dje. O, Nik, pytja ke kur dalë, fa kë, kur dalë, une së një thamë, po kur desh, jëtë kur desh, po kur dalë, une jash, kur ta ndjeja një njërë, kur desh ta për më mëndon sigurin, që ka një thonë në tash? Nëse delë kjo, vesh për sigurit ti, jo për sigurit tonë që ndjenë. Po jo mërë burë, sësko kjo lidhje, kjo pytja ke e tina, pse po ma qëtë një të onë, ta sësë po marve. Më gatë pësën, më gatë pësën. Pytja që Aleksa... Ti, moje për veti, për veti moje ti, për veti moje ti, ik, manipulimin e kemë su ti. Se ti zdi tjetër sen, ti vesh me mus, mun është ti mush, ti manipulim tjetër sen, se ti familia, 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 se ti ma mi se kejtë dhe në pjesë, mos e bo pjesë ma beti, mos ma përmeti mu familjën, a e të mi, qa që di me të shkë, po së dënë me mashtu ma beti, mos ma përmen familjën, mos ma përmen familjën, mos e bo pjesë të gjdo ma beti familjën, se ju jene ata që ma
permanente se sa permanente. Jo jeni ata shumë permanente. Nuk e bëj ata se familja. Edhe shkata, nuk e familjen. E ke qitë, ku e kum qitë në këtë familjen? Ku e kum qitë une? A une kum qitë këtë familjen? Spon veni për gajë në shpis. Spon veni për gajë në shpis. Tendi për nga qikatezes. Tendi nga qikatezes. Po edhe mi të spremin të ati bona që edhe që ata e ke posën a jesë pëllaj vrojmo. Jo, spëllaj vrojmo. Se sa erdi mesajji frite me mu. Pa nis të erdi mo. E ta shame bona. Se ka konvenu pa mos të të vi. A, ka konvenu. Po pa se sa të erdi mesajji nga qikatezes, ushtrive me mu në kravat. Se të konvenon. Të konvenon, që ai mesazh mos të të vi kur. A, po që të ku fletin me ty? Kaq, po, pra ne ke flet me mu. Ashtu, pra, me e morë këshu, në bas lojës, këshu e morim, pra. A, dhe të shi. E, pra këshu, o. Me që dash e këshu dhe, i këta shi ti kënë dit e rjetë, shnet, se së mdole ti mu në kraso. Kur o për të baba faqu, baba faqo, o ty. Trego mu familia, familia, staja puthi nuk se familia, ase familia nuk shif ty që je, tu flet me mu për not, po kur vje puna ke puthi atë shifka. E ca të bjot? Këtë fjall ti këtër kundra. Si? Kur ja kam të nuk të fjall? Qatë, që kam të nuk kundra? Kundra ke thanë, e jetë kur do vetë, e jetë kur do vetë, tani pëse pjeve fjallë të të mrena. Po, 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 po